Mirëmbrëma të dashur demokratë, demokrate, qendrestar të rrugës së shpresës. Mirëmbrëma kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Ndodhemi në ditën dhe natën e 220 këtu në rrugën e shpresës. Pak çaste më parë pam çaste shumë, pra pamje shumë të dhimbshme, ku policia dhunon një familjar me fëmijë në krah në rrugën Thuman Kashar. Çfarë po ndodh atje? Është protesta e katërt që ndodh në rrugën Thuman Kashar. Një rrugë e cila ka penguar bizneset, banorët dhe gjithë ata të cilët zhvillojnë aktivitetin e tyre për të mos kaluar në zonat ku ata kanë investuar. Pra kjo rrugë tashmë është bërë e pakalueshme për këta banor dhe e pakalueshme për automjetet e tjera të cilat duhet shkojnë në bizneset e ngritura më parë. Janë qindra banor të cilët janë në protest atje dhe janë duke thënë mendimin e tyre dhe janë duke protestuar për të drejtën e tyre. Dhe policia dhunon familjar të cilët janë me fëmijë në krah. Këto janë pamjet të cilat ne kemi 13 vite që i shohim, nuk është hera e parë. Por ajo që dua të theksoj dhe pse jam unsonte këtu është se kryeqendra e Shqipërisë, Tirana, është kapur thellësisht nga korrupsioni. Kjo për vetë faktin se drejtohet nga një person i cili ka ardhur në krye të Tiranës me të vetmin qëllim për të vjedhur qytetarët e Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë. Ai person është i rrezikshëm për vendin tonë. Pse është i rrezikshëm? Ai person tashmë ka afër vetes të ngjashmit e tij, të cilët deri tani tre persona janë të arrestuar. Pra janë në hetim. Redi Molla është një prej tyre. Para disa orësh doli një lajm ku në hetimin që ka bërë SPAK rezulton se prindrit e Redi Mollës, dy pensionistë, si ju zonja dhe zotëri, disponojnë një vilë 500.000 euro në qendër të Tiranës, në zemër të Tiranës. Ku jemi ne? Ku janë prindrit tan? Ku jeni ju? Pra, Rilindja ka ardhur këtu për të drejtuar Shqipërinë dhe me vjedhjet e tyre ata janë duke justifikuar, duke shpërndar tek prindrit e tyre të afërmit, miqt. Pra, ata kanë ardhur me mendimin vetëm për të vjedhur dhe gjithçka është e shpërndar tek miqt e tyre. Dhe shembulli i pastër është ky lajm që doli sot. Pra Redi Molla ka dy prindër me vilë 500.000 euro. Po prindrit tan, po ju zonja dhe zotri, pse nuk keni vila 500.000 euro? Sepse nuk keni fëmijë të korruptuar, sepse ju nuk keni familjar të korruptuar. Ne jemi njerëz të ndershëm dhe njerëzit e ndershëm sot janë këtu në rrugën e shpresës. Në 500.000 euro, sa ilaçe mund të blien? Sa ndihmë ekonomike mund të jepen? Deputetja Albana Vokshi ka denoncuar një rast flagrant ku mjekimet për hemofilin dhe ilaçe për hemofilin shpërndahet tek fëmijët në QSU-të me të skaduara ku janë ndërruar data e skadencës. Pra ja që po ndodhë në Shqipërinë tonë. Ju jeni të vetëdijshëm për gjithçka po ndodhë, por ajo që na duhet ne është të qëndrojmë. Ne jemi duke dhënë një rezistencë të pashembullt. Nuk është parë në Europë kjo rezistencë. Është nata 220 këtu në rrugën e shpresës. Është protesta e 20 në bashkinë e Tiranës. Pra qytetarët janë ata të cilët duan që t'japin fjalën e tyre. Ne jemi këtu dhe t'jemi këtu. Unë me shumë kënaqësi dua t'i jap fjalën atij i cili na jep shpresë, i cili mban demokratët bashkuar, që mban shqiptarët bashkuar, me cilin ne duam që Partinë Demokratike ta rikthejmë në ditët e veta më të mira, kryetarin e Partisë Demokratike, liderin historik, liderin